Luizi po vazhdon me performancat e tij para publikut shqiptar duke ndezur atmosferën kudo që paraqitet. Krahas këngëve të tij kemi parë që Luizi performon dhe këngët e artistëve të tjerë gjatë shfaqjeve dhe kryesisht zgjedh artistët që me gjas do të shohim në bashkëpunim si Noizi dhe gitarës Elimi, me të cilët vetë se janë konfirmuar, por në mbrëmjen e fundit të mbajtur në Lushnjë, ai befasoi duke kënduar dhe mi dhe flak malli tim të Luana Vjollcës dhe Bujar Qamilit. Teksa ka filluar muzika, i është drejtuar publiku duke thënë, nuk kam ardhur me Luanën, por prisni se po hyn. Video është përndarë nga Luana, e cila ka quajtur fenomen Luizin duke thënë se mund të ndodhë herën tjetër. Mos do të shohim dyshën së bashku në ndonjë projekt? Fansat e tyre janë shprehur shumë entuziast që të shohim diçka së bashku nga dy yjet.